ka patur një deklarat nga presidenti i Republikës Ilir Meta për sa i përket të borxhit publik, duke thënë se qeveria po e fsheh atë dhe ka konsideruar një këmban alarmi. Sa është borxhi publik? Është vërtet 84% sa ka thënë presidenti dhe a jemi përpara një situate alarmante? Ne flasim me statistikat nga institucionet që kanë përgjegjësinë për të deklaruar statistikat. Dhe sigurisht, Ministria e Financave e Ekonomisë ka bërë publike në të gjithë informacionin e saj, si atë të shkruajtur ashtu dhe verbal. Dhe borxhi publik i parashikuar dhe i deklaruar është në nivelin e 80.1%. Nuk e di ku presidenti ka gjetë 84%, megjithatë, siç e thash pak më parë, është mirë të bëjmë referencë shifrave të institucioneve, të cilat kanë përgjegjësi për nxjerrjen e shifrave. Ka gjithmonë një debat që ne bëjmë edhe mes nesh si politikan në formate ndryshme në raport me çfarë përfaqëson ky borx. Në rregullat dhe ligjet e shtetit shqiptar, ato që përfaqësojnë ligjet e pasqyrave financiare, të gjithë zërat të cilët përcaktojnë shpenzimet dhe të ardhurat janë të vendosura. Sigurisht ka shpenzime të cilat në momentin që materializohen si shpenzime për të paguar, ato kontabilizohen. Dhe atëhere rritet ky zë shpenzimesh. Përsa ko, disa shpenzime nuk janë ende të konfirmuara, dhe i bëj këtu referencë shpenzimeve të gjykatave që janë ende në proces, sigurisht asnjë apal nuk mundet të thotë që ky është një borxh i fshehur, përsa ko kjo nuk është materializuar si një shumë, e cila duhet pasqyrohet në pasqyrat e nësërë. Po, do t'kime mundësi ta diskutojmë edhe më tej. Prandaj, është mirë që t'i referohemi, statistikave të institucioneve. Është dikur rreth 81%. Unë besoj Ministrinë e Financave, pavarësisht se kush është sot apo nesër në qeveri, është institucioni përgjegjës.